Prej 3 ditësh, tregu izraelez po kontrollohet nga tatimorët për licencimin, pajisjen me kasa fiskale dhe lëshimin e kuponave tatimor. Megjithëse jo pak subjekte kanë pasur probleme, fillimisht janë bërë vetëm paralajmërime pa marrë masa ndëshkymore. Por ky kontroll nuk është pritur mirë nga tregtarët që kërkojnë ulje taksash dhe lehtësime. Na jena kundra këtyre taksave kaq të ngjalta që janë të ndreq, janë të papërballueshme. Në qoftë se deri sot i kanë përballuar fluksi i blerjes këtu ka ra komplet. Kur nuk kam ka me e zjar buke në gojës, ku ti paguj sigurimet? Shumë dyqane mbyllen, po ta shikoni dhe juve, shumë dyqane jepen me qira, vetëm përse dhe janë të pa mara me qira. Është gjinom nga zoti me pagu. Pak në këtë një, si e thonë, një mëshi fiskal, ullje, taksash. Diçka që të kemi mundësi dhe edhe ne të kontribuojmë për shtetin. Tregu ka ra, nuk kena gjendë me përballu. Dhe pjesa dërmuese këtu në dyqaneve që janë mbyllur janë të falimentum. Tatimorët prej fillimit të shtatorit po ushtrojnë kontrole në çdo subjekt tregtar, ku tregu izraelez ishte lëndër të fundit për shkak të disa kërkesave të paplotësuara që lidhen me pushtetin vendor, kryesisht për gjetjen e një vendi tregtimi pasi shumë prej tyre shesin në rrugë dhe ulje taksash. Deri tani nga Bashkia e Shkodrës nuk është marrë asnjë mas.